Ministria e Shëndecis informon se faktori R0 i transmitimit të virusit të regon një trend pozitiv në rënje, i cilir 0.9, ndërsa për gati një muaj ka qënë rreth një. Vëshdon trendi ullje së numri të personatve të sapo infektuar dhe të vdekur, dërsa shënohet edhe një rritje e konsiderueshme numri të personave të shëruar në krasime javën e kaluar, si pas raportit javor të Institutit të Shëndetit Publik të publikuar në periudhën nga 27 koriku dheri më 2 gusht. Instituti Shëndetit Publik raporton se në periudhën e caktuar janë kryer gjithsej 9709 teste, 126 më shumë nga periudha 20 deri në 26 korrik dhe janë regjistruar 912 raste pozitiv të COVID-19, e që është 4.6% më pak se javën e kaluar. Në periudhën raportuese, vërrejt një rënje lejt e përqindjes e rasteve pozitive të testuara, e cila është 9.4%, javën e kaluar 10% të testuarve ishin pozitiv të infektuarit e rinjë i rinj, janë registruar në 28 qytete me përqindje me të rast përqindja me madhe të infektuarve të rinjë është në shkup, 27.9%, një rënje vogël për 3 javë reshtë, shtip 12.2% dhe gostivar 11.2%. Në 19 qytetit të vëndit, për të një të mperiud, rasteve të konfirmuar arishtas është në një zetë, informojnë nga Ministria. Sa i përket strukturës së moshës të të infektuarve të vetërri në këtë periud, Përqindja më e lartë janë njerëzit mbi 60 vjeç me 22.9%, ndërsa një numër më i madh i pacientëve është regjistruar në mesin e personave të moshës deri në 39 vjeç, prej 19.4%. Në grup moshën 40 deri në 49 vjeç janë 17.9% e të infektuarve të rinj, ndërsa në grup moshën 50 deri në 59 vjeç 17.8%. Numëri me ju ullët është regjistruar të fëmijet nga 0 dhe në 9 vjeq me 3.1% dhe 10 dhe në 9 më vjeq me 5%. Nga raset që jeton në mënyr epidemiologike, 136 persona ose 15.7% janë shtruar në spital, ndërsa të 277 persona ose 32.2% është regjistruar prania e komorbiditeteve. Nga numri i përgjithshëm i të infektuarve, 38.1% kishin kontakte me rast të konfirmuar të COVID-19, dërsa 21 persona, njënt me javën e kaluar, kam pasur një histori u dhëtimi i vendit në 14 ditët e kaluara, thonë nga Ministria e Shëndecis. Në periudën 27 korik, 2 gusht, janë registruar 1.032 persona të shëruar të cilët janë shtruar në spital ose trajtuar në shtëpi, që është 378 persona ose 36.6% më shumë se javën e kaluar apërtuese. Në periudën 27 korik, 2 gusht janë registruar 29 vdekje, që është një rënje prej 14.7% krasuar me javën e kaluar. Shumica rasteve janë njërës mbi 60 vjeqë, 75.9%. Në kushtë e spitalore kanë vdeku 24 nga rastet, nërsa 5 jashtë spitaleve të 23 nga rastet e vdekjes, 79.3% janë registruar komorbiditetet të më pashme, kumtoj nga Ministria.